Ish-kryeministri Sali Berisha, i cili në shtator filloi një lëvizje për rithemelimin e Partisë Demokratike, premtoi se opozita do të ishte e hapur për personalitete të reja, por kjo ende nuk ka ndodhur. Ndërkohë, sipas deputetit të tij besnik Edi Paloka, kjo nuk ka ndodhur pasi personat e rinj që janë përfshirë në politikë janë monstra. Prandaj nuk është kusht që dikush i ri të jetë më i pastër dhe më i mirë në politikë. Akoma nuk mbaroi procesi, ne tani filluam. Sapo u mbyll një proces që na konsolidoi si parti. Ai ishte problemi kryesor. Tani do fillojmë me pjesët e tjera. Të gjithë jemi koshient nga Berisha i pari, që në këto kushte ne nuk fitojmë me Ramën. Për fat të keq, ata që kanë hyrë si të rinj në politikë sot janë më monstrat. Nuk është kusht që je më i ri dhe je më i pastër e më i miri. Eksperienca është vlerë, vlerësohet karriera në botë. Hajde më rrëzo me votë. Në demokraci është vota, thot Paloka. Pikërisht njeriu që e ka deklaruar vet publikisht se ka ndryshuar votat. Ndërsa sa i takon deklaratës për të rinjt, të cilët i quan monstra, dihet sepse pritshmëritë nuk janë të larta për berishistët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.